jep, këta shime. Po ja jep një përgjegjësi që këta se mbajnë dot. Se sion në dimension. Mendoj se keni parë ju zotë. A mund të flasim? Po. Kështu. Sendi parë që është shqetësues, është se ne si të mësuam me gati kemi një farë lloj fobie ndaj ideve të reja, ndaj propozimeve. Na kemi një fat se Shqipëria ka një kryeministër edhe artist për kah. Profesioni edhe ngritja e tij. Si tillë, zakonisht unë besoj në artistë që janë futuristë më të mirë se krejtë një tjerë. Është dobësia imja, unë e besoj në artistë shumë. Ka një botë veçantë, ma spirituale, ma thellë, dhe shojnë pak ma largë. Ata që shojnë ma largë, një na duket ka herë edhe e përdale, që diqme, papranushme, si kur tash. Por kjo forma e rezistencës, forma e përplasjes me njëherë, kur e thot dikush një ide, pa analizu, pa e pa sa pëshon keq dhe sa pëshon mirë, sa mund të jetë, kjo mu më shqetëson. Qka mund të ketë kemi... të mirë, si pas jush? E mira është që, me dirama tash, unë s'kam folë me tash, 5 minuta me folë, mu i me marrë vë men, por kem drejt me mendu, dhe e njohëm me diramën. E dirama është njeri që është i bindun që Shqipëria nuk mund të prodhu Mercedes, as satelit me në shkun në gjithë. Por mund të prodhojmë njerëz edhe produkte humane, kjo produkt human, ku gjëma tjepër, sigur kem pas në nën Terez, sigur kem pas personalitete botërore, që me, do me renomen botërore. Ne dhe e përdori si figurë, edhe nën Terezën, edhe në fjalimin që e mbajti në shumë mirë, në OKP. Në pëlqeu që e përdori, edhe që tha shqiptare, nuk tha kosovare, si që pretendoj me një shkrim Veton Suroj edhe Robeli, një huqje totale në kritik, sepse Edi Rama nuk e ka mendësinë e një kosovo-centristi. Kur fletë për nënën Tereza, e fletë që i shqiptare, se ajo është, me gojtë vete ka thonë, përkatësia. Kur thuhet Shqipëria i bjes është... Edhe kur thuhet Shqipëria në këtë rast... Për nga qaku jam shqiptare. Po, në këtë rast aja përfshin komplet. Edhe ne endë mendojmë që është në regull ajo, kush mendon, dikush është këput për jaso e ide dhe mendon se që kjo farë kosovo-centrizmi ja vlenë, unë e mendoj që ja vlenë me ndërtu Kosovën, edhe me ndërtu shtetë sa ma të forë që është e moshme, por s'kim nevoj me dopsu lidhen me etnin tonë që përfshihet në krejtë Ballkanit. Edhe Edi Rama, unë mendoj se që shtu është tu i mendu, kur e fletë i thotë nën Terezës, ose Dua Lipës, ose kuj do tjetë është shqiptare. Ndërsa, ideja atina për këtë religion, unë i quaj religion simpatik, ta janë shumë simpatik, shumë liberal. Se janë simpatik? Për shkak se këta e kanë edhe interpretim në Koranit, këta nuk e kanë si gjithë tjerët, këta kanë një shumë ma spirituale, këta kanë një formë, dhe më thënë, Koranit e kanë besë si bazë për një nisje, një rrugë spirituale.